Përshëndetje, takomi në intervistën sakt sonte me deputetin Gzim Kelmen. Zoti Agoni ishte ministër edhe në mandatin e kaluar dhe në këtë mandat. Po kjo është ajo që neve na dallon. Çfarë ju ofru konkretisht juve? Ministri dhe postën diplomaci. Nga kush ju ofru? Nga ish zëvendës kryeministri dhe presidenti aktual i vendit. Komuniteti tillë LGBT ka drejtat e garantuara me kushtetutë. A jeni kundër këtij komuniteti? Unë jam kundër sëmundjes. Mos keni frikë se mund t'ju bëjë edhe juve ajo sëmundje? Unë mendoj që partia fjala është parti për të shtetar të Republikës Kosovës. Edhe për homoseksualet? Dëgjëm, sa ku mujtë të shonë rjetin antarësisë, kom po edhe disa shtetar të besimit katolik. Kemi para pa që femrat punoj vetëm 4 orë në ditë, ndërsa ta merë pagën sa e merë mashkulli për 8 orë. Mirë pa ato dëshirojnë të jenë barabarte. Për ju, me rëndësishme, me përpara, vjen kombi apo feja? Dëgjëm, unë për me sharu këtë temë, edhe nga vetëm shkurt, kombi feja. Kur keni qenë sinqert, atëherë kur keni kërkuar vota në një listë me thashin apo tash që kritikoni? Dëgjoj. Po, mendoj ignoranca e plot, mungesa e ignorisë, kuptim plot fjalës ka bërë që një iri me shku me luftu atje. Do të thotë si shqiptar, po bëni ju që të mos prishet kjo tolerancë. Maksimalisht, qofsi si... çfarë duke shpallur Skënderbeun vetëm heros katolikëve? Ja, bre, ja, ajo ato janë temat ulta. Një iri Kosovës është më i miri për shoqërinë e vendit dhe ndërkombëtar, nëse kryen shkollë, nëse është besimtar dhe ka mi kontribuata vendit. Çfarë po i përjashtoni ateistat? Çdo të njëjtë në ora 22, intervista sakt.